i bo, lider s'do bohesh e dashur, as unë nuk do bohem lider Ej, me ti. po si ka mundësi, është televotim Senaldo ja dhe nuk e dhe emrin e Senaldos, moj hipokrite. Moj turp të vinë, turp të vinë. Sa do nuk mund ta shoh Senaldo me sy të ballit, po turp të vinë, moj. Qa ke budalla? Unë jam të folë për Senaldon, e ignorant, qa lidhje ka? Se nuk e fiton, o debil! Po ti e zgjedh O ignorant i shqiptarëve, nuk e fiton! Ti e zgjedh Selinin, tani Qa zgjedh ke Mirin. debil? E sot o kjo Kam sipas zgjedh teje. Mirin, o budalla. Po tregon që kjo tu nej ma Po pse se e se ka xheloz? frikë. Se do zgjedh të Senaldon Selin. O ignorant. O Juela, qysh bën kjo muni? O Juela. Juela, qysh bën kjo muni? Ha? Thuja, mos u tut. Mos u tut, o Juel, thuja. Mos u tut, se e di se kjo të bën lojë. A Po di të thuja, vlerësojnë shqiptarët, tregoje më mbaj. veten, trego një herë Vërtetësinë. karakterin tënd, o Juel. Po thot si s'ki me fitu kurr. Tregoj more thuj qysh po menon këtu mas Se kejta du saj ta loje fitoj. se ki bo ti. Kam Sa loje ki bo deklaruj, këtu? kam bo këtu muhabet Kur unë i para. dretina, Do kishte tjetër, qenë po këto ky. Finale do shkojmë me motë, mos Këto thuj gjëna kur nuk e dhe fitoj. fitu. Thuj unë do O shkoj finale. Juela, Nuk kaq du. poshtë. Synimi jot është finalja. Kaq poshtë. Ashtu i Ti thuj jo. zgjedh ato, Synimi ky nuk jam është zgjedh ty. finalja. E treta, e Po si thuj katërta, kur nuk sota e je për to. E sota. O Juela, zgjo, zgjo, çeli syt. Bile nëse del jashtë dil pak me krytë nalt. Po deli i vije zë Senaldos kundra Selins marr player, marr player mashkull. Pse se zgjedhe? Ti je një player Pse se mashkull. zgjedhe, o klloshar? Pse se zgjedhe? Silver, Pse se Selini bën zgjedhe? zgjedhjet cili do e zemra Pse saj. se zgjedhe Juelën? Prapë zgjedhe Opinionet për njëri tjetrin unë dhe ajo e kemi ndarë. Rri rehati. Mos vrit më ti për atë punë. Prapë zgjedhe Selinin. Ua, po ti obses ma sojna koke. Me Kthehemi mirë me shpina, aman. Po ti obsesion pas ke për atë vajzë bre. Ti garant postera ki sojna në dhoma e sen. S'merr me ty. Kush e ka ndru lojën prej këtyve? Rogenti shkon finale. Këta